Të nderuar qytetarë dhe qytetarë që ndiqni këtë seancë, zonja kryetare, jam këtu për të dënuar me ashpërsinë më të madhe agresionin rus ndaj Ukrainës si fundin e paqes në kontinentin tonë dhe de facto fillimin e luftës së tretë botërore. Por unë dënoj me ashpërsinë më të madhe qëndrimin kapitullant të këtij parlamenti të turpshëm, të pa imagjinueshëm, vend antar i NATO-s, dhe nuk merë për sipër të votoj një rezolut për të dënuar agresorin, për të dënuar Rusinë e cila është nismëtare e luftës parë botërore. Ju bashkëngjit Hitlerit me paktin Molotov-Ribbentrop dhe pushtimin e Polonisë. Dhe nis tani e vetme pushtimin e një vendit pavarur sovran. Shqipëria, ky parlament, manë të njëjtin qëndrim si parlamenti i Rusisë së vogël apo Serbisë. Kjo është e turpshme, e pa imagjinueshme. Si mund të justifikoj këtë qëndrim, ky parlament ndaj një vendi që historikisht u ka bërë shqiptarve të këqijat më të mëdha të kohërave? Çfarë ndodh këtu? Kjo është dëshmi e vasalitetit të plot ndaj Beogradit. Si ka mundësi? Atje po bien bomba mbi njerëz të lirë të pafajshëm në qytetet e tyre, kurse ne nuk miratojmë një rezolut të përbashkët për dënimin e këtij agresioni të pashembull. Si ka mundësi? Kjo është histori turpi, histori kapitullimi. Dhe natyrisht ka një përgjegjës. Dhe ky është Edi Rama, vasali Aleksandar Vučićit, turp i madh. Solidaritetin tim të plot kombit Ukrainas, vdekje pushtuesve rus. Fjala për zonjën Spiropali. Keqardhje kur i shoh të dy, njëri ngjitet, tjetri zbret, por në fakt janë të dy të rrëzuar dhe nuk e kuptojnë. Tani zoti Lulzim Basha, ka kohën për fjalën e vetësh, ka marr fjalën zoti Lulzim Basha. Un nuk e kuptoj ku e gjeni ju guximin të ngriheni këtu dhe të përsërisni të njëjtën kaset kur dje në epilogun e komisionit hetim.